Dheni po thirke kamping pa emër. Jenë krejt kësi kjerë që bëjnë kampinga për gjitha veneve të botës. Halo plazh më të mirë s'kom pa, edhe pse ko gjani fartute me hes qinena, ata cilët e dojnë luksin, ja u kisha propozu më orë këto, edhe pse nuk ishte 10 euro hymja. Ma mirë si situacija, mos bë fargjese me më shtyja najsen. Po teta, po le moj flasi herë be se më hongre zemë. Desa pianistë në përkryr komplet o vlla, nisja pra mos bloko. Po tet, po po fal dalla po thos folani një pash alloj fal, alloj me dal me folën. Anë fjalë fal sfolën, haj. Shihemi kismen. Miqtë mi, jena të shkutën e ishull, po, jena ardhë në rrethinën e Kar 5, dheni po thirke kamping pa emër. Arsyeja pse e kish emrin kamping pa emër, se ky nuk është një vend ku mundesh marrë dhe me flajt ku ka hotele ose resorte, po mu ishe marrë vish me bo kamping. Ishin zonat e caktuara vish për kamping. Domethënë ata njerëz që dëshirojnë marrë me kampet tëne, që mundesh të me vrejt, jenë krejt kësi kjerë që bëjnë kampinga për gjitha veneve të botës, me shatora, me kësi vetura speciale që janë vetëm për kamping. E kush ka thonë që Shqipnia s'ka ishull, kjo është njëni për tëne. E thirret ishulli Islanda, hyrja për me shku të ishulli Island është 1.000 lek për person, dhe më thonë 10 euro për person, që paka shumë që ka mujta me vrejt pilarshit, ja vlen 10 euro për person, se peshëja ishe vla ishullin, me thonë të vetmin Shqipëris. Edhe adin ku ishtë një sen interesant. Ata që dojnë marrë me bo plazh, dhe më thonë, asë një qadrë nuk ish. Në vend qadrës kish palma. Dhe më thonë, si cëlla pjesë ka një palma i kish, po jo qadrë. Ndoshta që ajo ju bën hije mas shumë, a nuk e di që e kam vendosë këta, po deri më sot, prej këtë udhëtimit bashkë me vllahun tem edhe me bigin ton, është njëni prej vendeve më të bukura dhe më të mira. Që prej hyrës e ku e pagun hymjen, e kënena, dhe më thonë e kisha kitë me hecë në qitë farë shtegun e drunit. Dhe më thonë koka si më konë pjesë, si më konë gjungull o vla, si më konë gjungull. A ma farë bukurije. Dhe më thonë kënena e keni plazhën e kësaj pjesës. Kjo plazh më thonë si plazh publike, edhe pse nuk është plazh publike, po më ke si private, se njerëz kishin ble dhe kishin investu si këtu për shembull. Kënena, ja vlen marrë se shumë qëtësi edhe vish këtë 4-5 resorte, më thonë, këto në kina se këne edhe ma heqmo. Po na kem shumë kurioz, ha? Deri me sot, halo plazh më të mirë s'kom pa. Halo se na shku dejtë e ishulli atje me pasi çka ka, po deri me qitash krej që kena vizitu bin poshtë, sa i përket pëlqimit tem, krejt bin poshtë që kjo është numër 1 për momentin tonë. Po muj me po një hotel, ma që atje, a mu që të regova as një qadrë, nuk është ketë me palma është. Qadra ka, a mu ka shumë pak qadra. Kjo pjesa e kësaj villa babaut, dhe më thonë vend qadrave i ka palmat. Uji i bardhë. Uji i bardhë. Njerëz, pasha zotin, qka do që të folim këto momente veç më mja prish bukurin të i veni, së është ma gjeps. Edhe pse ko gjani fartute me hes qinena, se po tutesh po të thejnë drasat. Po edhe mu thuj drasat bjen nuj. Po, qëra atje, koka, nuk i di që koka i venja atje, po get me shku ma një mu loq atje. Ani, Qka? Ha? Johti. Ishulli Island. Shikus në rumë, që kjo pjesa kur e kemi hi për të shëzlonat, mrapa është biçbari, qëto është veni për mi parku jatat ose gomonet e vogla, ose motorat e ujit. Që atje një ven për shëzlon, për pushust, këtu veni tjetër për shëzlonave. E mira ishte që për çdo venit, falem s'kuq, e mira ishte për çdo venit që ishe për shembull me shëzlëni kishe shkollat që me dal dikun, me dal me një herë në deti poshtë. Këtu ish uji i cekt. Nuk është shumë fell,
ishu I cekt, po masë rina piktu I të vish dryp edhe vazhdo masë I lashën cilën pjesë dush detit. Tash te llogarete vish një send vjen këtu, e ki barin mbrapa, e ki çadrën tonë këtu ku mundesh me him u la, edhe jetë u la para asaj pamja atje. Thonë se di që do të më konë ma bukur një vend o vlla. Ata cilë e dojnë luksin, ja unë kisha propozu më orë këto, a pëse nuk ishte 10 euro hymja, bashkë me shëzlan. Ja unë kisha propozu më orë, se deri me sot nuk ka vend që më ka pëlqy ma shumë se të ishull e islam. A që është të sfuq? Për mu, për ty se di. Në është ta muj më bo bajat në të thonë adin, s'ka vend ma të një që s'm ka pëlqy, s'ka vend, po për një me. A shqyqare vlla, shqiptar që të më pëlqy o që ky vend. Ma shumë se që kja pjesë, se që kjo vend, ose që kja pjesë e plazhës, s'na ka pëlqy asnjë ma shumë. Pika ma e nalt e shëzlonave, kjo edhe ajo aty, ku shtreshit të, dhe më thonë rëzitësh, edhe shion dete. Nëse nuk ka bëj, ma se ja kam qanë në full më sene. Qëtë dhe më thonë ka uj pak ma I thellë. Që shpesho nëse nuk pesho zallin poshtë. Ama për një me avla s'pas ka vend ma të mirë pasha zotën e ma. Dere me sët ka pas plazha që në konë shumë qeta, po ma mirë si situatë një, mos bo fargjese me më shtyja nëjsen. Ja, se i ki parët aty, I ki sendet, se ka herë ishe gjujti. Qëtu rëzitet njëri, hajde shtrajo s'pujse me ty I... Hajde shtrajo, demonstroj me ty S'ka për më mbo nëjsen. Ja, shtrajo. Shtrihesh, ama pa ma iqë normalisht. Rëzit e... Po e ftyrën, kjo që ashe një. Që, të ftyra e artanit. Big jam, hajde këni nga zemër të kjo pjesa e dytë ku e shëzlonat në pikën e nalt. Që kjo është pjesa e dytë e shëzlonave, ku rreth është me gur. E rrëthume komplet me gur është kjo pjesa e ishullit. Do më thonë, opa, që do përthat mos këte pishtuit. Se do më thonë sigur ka farë veni, po shihet që është veni filla ama uji tepër I paqët. Ko ka fellë, po pas ka dhe gur për punë. Do më thonë që to je të rëzit, me qitë pami edhe ishe du të kaluan jetë para ftyrës. Që shikus në rumë, Zoti ju rujt, faleminderit që najtet me neve deri në këto momente. Që do përna kallëzu tash kjo. Hajde Inge. Që bëm këshyrë hall. Hajde. Stopon me që aty? Una? Jo me ullu ti qëtu? Okej. Që ta është e njësë, jetë mirë. Okej. Adem, jetë mirë aty, ti qëtu t'ja njësë. Ta është e gjëmë në vërë. Shikus në rumë, ne... Po lembe? Po teta, po lembe flasi herbe se më hongre zemë. Desa pianistë në përkry komplet o vla, nisja pra mos bloko. Po tet, po... Për zotin në të mbojnë... Qa apet full! Apet full! Apet full! Me lavet, ti s'po du me full. Ata fal. Jetë s'po full. Pasë dala po du s'fëllani një pash alloj fal, alloj me S'po me full, Anë fja fal s'fullin, hajt, fal, që. Shikus në rumë, dash mbyllen, ja bën artani. Jo me lavet, a shikus në rumë me lavet, hajt. A janë të shikus të tut në rumë, Tëmit e tutet krejtë. të mi të bojnë me ty. Hajde, mero me këta Hajde. tut. Hajde. Hajde, fal. Zoom me fol. Hajde, fal. Po Ejë. fal. E fal e burr, fal tash, hajde. Alejandro. Shikus të dashtën, faleminderit që shiut këtë rokëtim bashkë me neve, shpresoj që keni kalu mirë na për videot tona, shpresoj që ju kanë pëlqy videot tona. E për fund, me këtë pamje kaq të bukur mbrapa, po dona me I falenderu krejt ata që na kanë mundësu këtë rrugtim edhe na me I pa këto pamje kaq të mira, sepse mos të shinkon ata ty bëna I shinkon sa shumë Muharrem Fejza din. Në katë 5 aty tu e pa ku ishin që shpëna shkun të pikin balkon, si shinkon aty tu I pa këto pamje kaq të mira. Për internet që ka du që po shkoj po kem, është ther.com. Shkune aty në Instagram ther.com. Ther.sm. Instagram. Fol.
Po të përmirësoj vëlla se në Instagram e lyp e ki thirr.esim. E gjeni Instagram. Shkruni e thirr pikam për inatit këtyna. Ju del atë. Jo del atë. Nëse qare pa i Tash. Për mu fresku nëse je në qiti, shumë, çka dush më hungër? Kullore. Cilla na kullore? Neho. Pra. E për këtu të kur në Kosovë, të cilë restoran shkon më hungër në i dorë? Te restorant Trofta në Kaçanik. Bravo. Që ta nxojmë peshkin, edhe ta apujnë direkt në skar edhe në pjatë. Ku dush më shku më vesh bukur për marrë të ky ishull? Kallëzëm? Te Luksmeni që gjendet në rrugën B. Se ka nja po thënë rrugën B. Po, a be zakonisht në thomi, jem mësu mi thonë krejt. Rruga B. Be. Mos harroj, para mundet të kishim pas motorat aty vi rentit marrë që të më thënë. Ha ka molit direkt me motor, e kisha nol motorin plazh dhe e kisha fut në. Shikus në rrugë na po të shohim pak me shiu, edhe mu la pak. E kismet shihemi deri në plazhën e ardhshme mi mbet që të kalon i bukur. Zoti rujja valla shnetën. Shihemi kismet. Po qa bën mi tjeta?